Thëm drejtën e smrallë, normalisht që është pritur me shqetsim. Si nga qytetarët, si nga, po them, analistët, mediat, njësit e zhvillimeve, apo ata që paka shumë i përcjellin dhe i komentojnë ato që farë paka shumë ndodhë, por po ashtu edhe nga opozita, normalisht që është pritur me shqetsim gojgjat mapë. Nuk është se ka pas ndonjë reagim nga ana e pushtetit, këtë rast nga ana e qeverisë, me që momentalisht Kosova që të dy drejtuesit dhe shtetit, po them, i ka jashtë vendit. Me gjithat, nuk është se ka pas ndonjë koment as nga eksponent tjerë pushtetit. Normalisht që në parim, gjua zodi Macron nuk është pritur me shqetsim vetëm për faktin që ai ka përmendur liberalizimin e vizave dhe mundësinë e tërheqjes së tij, por është pritur me shqetsim edhe për faktin e Esmeralda se deri diku nuk konsiderohet vetë atë drejt si një gjuhë që ka përzgjuar Macron, sepse Kosovës me vitet e tëra i është thënë se liberalizimi i vizave, pra ky proces nuk ka asnjë lidhje me çështjen e dialogut apo zgjidhjen e problemeve të Serbisë me Kosovën. Por ka qenë vetëm deklaratë, se në fakt e gjitha ka qenë lidhur. Apo jo, në realitet. Po, që në realitet, normalisht gjithmonë nuk mund të mohohet se ka pas një lloj lidhje, sa herë që ka pas veprime që mund mos jenë mirë pritur nga Bashkimi Evropian, këtë rast nga shteti Kosovës apo qeveria e saj, normalisht që pastaj ka pas edhe veprime të cilat në një formë si tërë kanë pasur, ose të paktën kanë dhënë shenja që mund të ketë shtyrje, mund të ketë anulim e gjitha këtu, me gjitha e që mbetet të shijet, po thëmë nëse gjithë kjo që farë zoti Macron ka thënë mbetet vetëm thjesht një loj kërcnimi, apo një loj presionin, nëse mund t'i themi, sepse në rast se një gjë e tillë do të ndodhet edhe me Kosovën, kushtimisht po them nëse do t'i shtyhet liberalizimi, cili do të ishte ndoshta denim për Serbinë.